Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Mirëmbrëma të gjithëve miq, të paso takohemi si çdo të premte në Top Albana Radio ora 18 me Edi Manushin. Mirëmbrëma Glend. Gzim Sinemati. Mirëmbrëma. Lorenzo Emini. Mirëmbrëma Glend. Arjan Peço. Mirëmbrëma Glend. Por nuk është vetëm kaq skuadra jon, pasi sot është bashkuar edhe zoti Erjon Braçe. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Un thashë zoti Manushi. Prisja që të më thoje mirëmbrëma drejtor, po e mbonove këtë fjalë. Kështu që brate, ne një drejtor kemi dhe nuk e thua, nuk ta bën zemra ta thua. Thua një mirëmbrëma drejtor. O drejtor. Ja, pra kështu fillohet. Jemi në një moment ku po lvizin gjithë drejtorët. Tani ti do të humbësh vendin punës apo si? Jo, pasoja e garrojnë të forta si procesi. Pasoja o drejtor. I ka fatet procesi është ngritur ose kontarja është ngritur në nivelin e Manush. E pas ke kap dhe këtë batutë. Kemi ditë, kemi ditë që luftoi. Erdhi një herë kontar në nivelin e procesit. Drejtori ka qenë the voice, tani është bërë the face. Ka një pyetje në Facebook direkt për të gjithë ju. Kush është njeriu që ka vrapuar më shumë dje? Do futet edhe zoti Braçe në këtë pyetësor. Ed Manushi, përgjigjja jote. Kush ka vrapuar më shumë dje? Cikalleshi. Lorenzo Emini. Ramadani. Gjithmonë Ramadani vrapon. Ramadani. Peço. Ajo Ramadani ka dhe rekordin numër 2 në. Zoti Braçe. Kush ka vrapuar më shumë dje? Armand Duka. Ma dogje zoti Braçe, ma dogje ka dalë 7 televizore dhe ka dhënë për 8.3 sekonda. Si ka mundsi? Në një mendje. Ora jus ka mundësi. Ka mundësi që të keni këtë mundësi. Jo, këtë vendi politikanit është shumë i lakmuar. Ka një vend bosh për politikanit. Edhe i thash Glendit, mos e futin lojat edhe, se mos më kapi. Braçe nga Denisi Braçe. Vure dje që nga gjithë njerëzit e politikës që ishin në stadium, vetëm zoti Braçe nuk ishte në stadium dje. Pse zoti Braçe nuk ishte ju dje në stadium? E thjesht fare, e kam shpinë shumë afër me stadiumin. Po pra prandaj është. Po jo ke ato dy kullat që njëf Manushi. Jam shumë ka shumë kulla, ngatrohemi domethënë po. Janë shumë vite që jeton në një nga pallatet më të vjetra që kanë qenë aty mbrapa ke liçi. Janë shumë të shëmtuara domethënë që janë bërë tani po që kushtojnë nga 3500 euro me ligator. Ka jo aty. Jo aty po pastaj aty që nuk kisha bilet. Nuk kishte bilet. Po fatjetër, ju lutam Manushit i thash mund të më gjesh një bilet, më tha që shikoj, unë nuk i them dot se a i vazhdo në banë mëndë, saj që unë kam qenë kundër një 3 vjetë, dhe parë si se jam kam 4 vjetë që jam pro, nuk në faqë. Vleka, u dashkan shumë vite, u dashkan shumë vite. Më që e kështë e marë më nusë. Zotë i Braçe. Ju luta jeminit, të i thash orë të lutëm, që një bilet edhe ti. Më saj që shikoha zonë po lutën për vete dhe për i vëmë punë e letë. Zotë i Braçe, kam një kujtë të vogël. A jemi vëndi Shqiponjave në? Po, Shqiponjave jemi, po në Shqiponjat... Shqiponjat kemi apo s'kemi? Apo jemi njerëzit së Shqiponja? Ja, ja, ne kemi Shqiponja, po njerëzit i kryzdojnë, do të për t'i pasë për bukurit. Do të rigoj historit bukur, pra ca vitesh për të ndezur atmosferën dhe për t'i dhënë zemër komtares, u morë Shqiponja. Shqiponja lacis. Por u hodh nga një kull tjetër, se s'kishim në stadion kull atërë. Ta shi që kemi kull së në ka ikë Shqiponja. Po edhe ato Shqiponja e morë me gjera, jo borsh, u paguan lek për... Nisë me qarë. Zoti Braçe, 2-3 gjera ose pika mund themi që ju pëlqen nga kjo komtare. E para njëherë fryma e grupit që është krijuar atje dhe që është shumë pozitive që mund blej si shembull për çdo aspekt tjetër. Domethënë, futbolli nganjëherë jep mesazhe edhe për te fushën e futbollit. Kështu që unë mendoj që ajo frym grupi që është krijuar atje, po mbi të gjitha, kultura e punës që trajneri i kombëtarit Silvinho mundohet ta injektojë me çdo lloj forme në këtë kombëtare është një gjë që vlen edhe për te kombëtares. Domethënë janë dy gjëra, ekipi 1 dhe puna 2 që i vlen edhe politikës, pse jo, qeverisjes vendore, gjithë në radhë, sepse unë mendoj që në këtë vend kultura e punës është ajo që renditet e fundit si arsye suksesi gjithmonë. Kjo është e para. E dyta, ajo që më bën përshtypje pafund është edhe dua ta them, më në fund me erdhi rasti që ta them, ati djalit, ati Asir Hasanit, i kanë marrë 5 vite nga jeta e ti.
luante të Partizani dhe për shkak se atere projekti ishte që duhet dilte fitus tjetër kush, nuk e shihte me sy njëri Jasir Hasani. Ja ku është Jasir Hasani dhe ja çfarë roli të rëndësishëm luan tani ai për kontare. Por tani është 28 vjeç. E kemi humbur 5 vite me radhë Jasir Hasani. Dhe Gjimshitit i kanë humbur një evropian. Po patjetër edhe Gjimshitit, po Gjimshitit i humbën europianin, nuk i humbën ekipin. Pse shtohet Braçe? Pse shtohet prap Braçit nëse? Kurse Hasanit, jo vetëm që i kanë humbur kontratën. Por Hasanit i kanë humbur dhe çdo mundësi tjetër. E dini që luan në Kore? E dim se di. Edhe për pak kohë, se pasaj besoj shumë shpejt do vinë në Europë. Me Hasanin do të jetë shprehje e madhe. E ke dëgjuar shprehjen? Shprehja popullore që thonë Iran nga Kina dhe ne Iran nga Korea për ta zbuluar. Patjetër. Fiks. Braçi një pyetje, pse shtohet Endeku midis në Europë tani, po tani është 28 vjeç. E qartë. Po të paktën shqyrë që e kemi tash jo mirë në Europian se kemi kulmin e gjës vet. Pse shtohet Endeku midis? O Manush, po pse duhet? Kombëtares. O Manush. Pse duhet mendojmë këtë gjë më? Pse duhet themi shqyr? Po si nuk i rikthejmë më dot ato 5 vite, Braçi. Nuk i dëgjoj. Edhe aq i vjetër nuk është për kombëtare se. O Manush, edhe për pavarësinë e Shqipërisë dhe për pavarësinë e Kosovës këtë tham. Von po shqyr. Ajo që shqyton tani është Endeku midis futbollit vendas që ne kemi në ditallit dhe kontarës. Pse shtohet ky shproporcion, zoti Braçe, si mendoni? Nuk e dëgjova pjesën e parë të listës. Shtohet një, domethënë shkon një shproporcion jo logjik, ajo që ndodh me futbollin brenda vendit, kategori superiore. Ja, është një polarizim i skajsh. Si shpjegohet? Janë dy skaje që zor se do fuqen. Kontarja ka profesionalizëm klubet shqiptare, për fat të keq, jo. Ata që luajnë kontare, në fakt janë profesionistë. Në klubet shqiptare, jo.